Surja El-Ankebut, Mekase, 69 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Mim. Vërtet mendoj njerëzit se do të lihen të thonë, ne besojmë, pa u vënë provë? Ne i kemi sprovuar ata që kanë qenë para tyre, në mënyrë që Allahu të dalloj ata që thonë të vërtetën dhe ata që gënjejnë. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqija se do t'i shpëtojnë dënimin ton? Sa keq që gjykojnë ata. Kush shpreson takimin e Allahut, ta di se dita e caktuar nga ai do të arrijë. Ai dëgjon dhe di gjithçka. Kush përpiqet, përpiqet vetëm për të mirën e vetvetes, se Allahu në të vërtetë nuk ka nevojë për asgjë. Atyre që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, me siguri që do t'u ashlyejmë të këqijat dhe do t'u japim shpërblim më të mirë se puna që kanë bërë. Ne e kemi urdhëruar njeriun që të sillet mirë me prindërit e vet. Dhe nëse ata të nxisin ty që të më shoqërosh mua në adhurim atë, për të cilin ti nuk di asgjë, atëherë mos i dëgjo ata. Tek unë do të ktheheni të gjithë, e do t'ju lajmëroj për gjithçka që keni bërë. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, me siguri do t'i radhisim në mesin e të mirëve. Ka disa njerëz që thonë, ne besojmë Allahun, por kur vuajnë për çështjen e Allahut, e quajnë për ndjekjen prej njeriut njësoj si dënimin e Allahut. Ndërsa kur u vjen fitoria prej Zotit tënd, ata me siguri do të thonë, ne kemi qenë me ju. Vallë, a nuk e di Allahu më së miri se çka në zemrat e çdo kujt? Sigurisht, Allahu i njeh më mirë ata që kanë besuar dhe hipokritët. Mohuesit u thonë besimtarve, ndiqni rrugën tonë e ne atëherë do t'i bartim gjunahet tuaja. Por ata nuk do të jenë në gjendje të mbartin nga gjunahet e tyre. Në të vërtet, ata janë gënjeshtar. Ata, mohuesit, do t'i bartin barët e veta, e bashkë me to, edhe barët të tjera dhe pa tjetër që do të pyeten ditën e kiametit për gjithçka që trillonin. Ne e dërguam Nuhun te populli i tij. Ai qëndroi tek ata 1050 vjet, e megjithatë, ata i përfshiu përmbytja duke qenë keqbërës. Ne e shpëtuam Nuhun së bashku me ata që qenë në bark dhe e bëm shenjë për të gjithë brezat. Kujtoje Ibrahimin kur i tha popullit të vet, adhuroni Allahun dhe friksojuni atij. Kjo është më e mirë për ju, nëse e dini. Vërtet, ata që ju i adhuroni në vend të Allahut janë vetëm idhuj. Ju po shpifni gënjeshtra. Në të vërtet, ata që ju i adhuroni në vend të Allahut nuk kanë pushtet t'ju furnizojnë. Andaj, vetëm tek Allahu kërkoni risk dhe adhuroni e falenderoni vetëm atë. Tek ai do të ktheheni. Nëse ju nuk më besoni, dijeni se edhe popujt e mëparshëm i kanë quajtur gënjeshtar të dërguarit, dhe se i dërguari ka për detyrë vetëm që të shpallë qartazi. Vallë, a nuk e vërejnë ata se si Allahu e zë fill krijimin, pastaj e ripërsërit atë? Natyrisht kjo është e lehtë për Allahun. Thuaj, udhëtoni nëpër tokë dhe shikoni se si ai e ka zënë fill krijimin. Pastaj do të jetë Allahu ai që do të bëjë krijimin e dytë, ringjalljen. Me të vërtetë, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Ai ndëshkon këtë dëshiroj dhe mëshiron këtë dëshiroj.
tek ai do të ktheheni. Ndëshkimit të ti nuk mund të shpëtoni as në tokë e as në qiell, dhe përveç Allahut nuk keni as mbrojtës, as ndihmës. Ata që mohojnë shpalljet e Allahut dhe takimin e ti, pikërisht ata e kanë humbur shpresën në mëshirën time, dhe për ta do të ketë dënim të dhëmshëm. Populli i ti nuk ishte tjetër përgjigje përveç se tha: vriteni atë ose digjeni. Por Allahu e shpëtoi atë nga zjarri. Vërtet këtu ka shenja të qarta për njerëzit që besojnë. Dhe ai tha: ju, në vend të Allahut, keni zgjedhur idhujt për shkak të dashurisë midis jush në këtë jetë. Por në ditën e Kiametit do ta mohoni njëri tjetrin dhe do ta mallkoni njëri tjetrin. Streha juaj do të jetë zjarri dhe nuk do të ketë për ju kur farë ndihmësi. Luti i besoj ati dhe tha: unë do të mërgoj të Zoti im. Me të vërtet, a i është i plot fuqishmi dhe i urti. Dhe ne i dhuruam ati Ishakun dhe Jakubin, dhe pasardhësve të ti u dham profecin dhe librin. Ne i dham ati shpërblim në këtë botë, ndërsa në jetën tjetër me siguri ai do të jetë prej njerëzve të mirë. Kur Luti i tha popullit të vet: vërtet ju bëni të tilla lapërdhi që askush para jush nuk ka bërë në botë. Bëni marrëdhënie me meshkuj, uzini pusia tyre dhe në tubimet tuaja bëni punët më të ndyra. Populli i tij nuk ishte tjetër përgjigje përveç se tha: na e sill dënimin e Allahut nëse thua të vërtetën. Ai tha: o Zoti im, më ndihmo kundër popullit që bën mbrapshti. Dhe pasi të dërguari tan i sollën lajmin e mirë Ibrahimit, i than: ne do t'i zhdukim banorët e këtij vendbanimi, sepse banorët e tij janë vërtet keqbërës. Ai, Ibrahimi, tha: por atje banon edhe Luti. Ata than: ne e di më mirë kush është atje. Ne do t'a shpëtojmë atë dhe familjen e ti, përveç gruas e ti, ajo do të qëndroj me ata që do të mbesin për t'u dënuar. Kur të dërguari tan e njëj shkuan dhe Luti, aju shqetsua dhe ungushtua për ata, sepse nuk i mbronte dot. Ata i than: mos u frikso dhe mos u brengos. Ne do të të shpëtojmë ty dhe familjen tënde, përveç gruas tënde. Ajo do të mbes me ata që janë për dënim. Në të vërtet, ne do të lëshojmë dënim nga qielli mbi banorët e këtij vendbanimi, nga se ata janë të prishur. Dhe tashmë, ne e kemi lënë atë një shenjë të dukshme për njerëzit që kuptojnë. Edhe banorëve të Medjenit i dërguam vëllan e tyre Shuajbin. Ai u tha: o populli im, adhuroni Allahun, shpresoni në ditën e fundit dhe mos bëni keq në tokë si nga të restar. Por ata e përgënjeshtruan atë. Prandaj i goditi një tërmeti të mërshëm, e si pasoj u gdhin në shtëpitë tyre të vdekur e të gjunjëzuar. E njëjta gjë u ndodhi edhe fiseve Ad dhe Themud, gjë që ju është bërë qartë prej gjurmëve të banimeve të tyre. Atyre djalli u a kishte zbukuruar veprat e veta dhe i kishte shmangur nga rruga e drejt, edhe pse qenë larg pamës. Kështu ndodhi edhe me Karunin, Faraonin dhe Hamanin. Atyre u vajti Musaj me prova të qarta, por ata treguan mendje madhësi në tokë dhe nuk i shpëtuan dënimit. Ne të gjithë i dënuam për gjunahun e vetë. Disave u dërguam furtun, disa syresh i goditi një zëjt mërshëm, disa prej tyre i gëlltiti toka dhe të tjerët
i përmbyti uji. Allahu nuk u bëri atyre pa drejtësi, por ata i bën pa drejtësi vetë vetes. Rasti i atyre që zgjedhin mbrojtës të tjerë në vend të Allahut është si rasti i merimangës që zgjedh rrjetën e vet për shtëpi. Por shtëpia më e dobët është pikërisht rrjeta e merimangës. Veç sikur ta dinin ata. Sigurisht, Allahu e di se çfarë adhurojnë ata në vend të tij. Ai është i plot fuqishmi, i gjithë dijshmi. Këta shembuj ne u paraqesim njerëzve, por ata nuk i kupton kush, përveç dietarëve. Allahu i ka krijuar qiejt dhe tokën me qëllim të plot. Kjo është një shenjë për besimtarët. Lexo, o Muhammed, atë që të është zbritur ty prej librit Kuranit, dhe fale namazin. Vërtet që namazi të ruan nga shthurja dhe nga çdo vepër e shëmtuar, dhe vërtet që përmendja e Allahut është më e madhe. Allahu di gjithçka që ju bëni. Diskutoni me ithtarët e librit vetëm me mënyrën më të mirë, por jo me keqbërësit e tjerë. Dhe thoni: ne besojmë në atë që na është zbritur neve dhe në atë që ju është zbritur juve. Zoti ynë dhe Zoti juaj është një, dhe ne atij i nënshtrohemi si musliman. Kështu ne të kemi shpallur ty, Muhammed, librin, Kur'anin. Ata që u kemi dhënë shkrimet e besojnë atë, por ka edhe nga ata Mekas që e besojnë atë. Shpallje tona i mohojnë vetëm jo besimtarët. Para këti, ti Muhammed nuk ishe lexuar kur farë libri e as që kishe shkruar gjë me dorën tënde, për ndryshe ndjekësit e së pavërtetës do të dyshonin. Përkundërzi, ai Kurani është shpallje e qartë në zemrat e atyre të cilve u është dhënë dija. Shpallje tona i mohojnë vetëm keqbërësit. Ata thonë: përse nuk i janë zbritur Muhammedit mrekulli nga Zoti i tij? Thuaj, o Muhammed, mrekullit janë vetëm tek Allahu. Unë jam vetëm një paralajmërues i qartë. Vallë, a nuk u mjafton atyre që ne të kemi shpallur ty librin që u lexohet atyre? Me të vërtet që në të ka mëshirë dhe këshill për njerëzit që besojnë. Thuaj, Allahu mjafton si dëshmitar midis meje dhe jush. Ai di çfarë ka në qiej dhe në tokë. Ata që besojnë në trillime dhe nuk besojnë në Allahun, pikërisht ata janë të humburit. Ata kërkojnë prej teje shpejtimin e dënimit. Sikur të mos ishte afati i caktuar, atyre do t'u kishte ardhur dënimi. Me siguri që atyre do t'u vijë pa pritmas e pa vënë re. Ata kërkojnë prej teje shpejtimin e dënimit, por në të vërtet, xhehenemi do t'i përfshi të gjithë mohuesit. Ditën kur do t'i kaploj dënimi prej së larti dhe prej së poshti, engjëlli i ngarkuar me ndëshkimin e fajtorve do t'u thotë: shijoni dënimin për atë që keni bërë, o robërit e mi që keni besuar. Toka ime është vërtet e gjerë, andaj më adhuroni vetëm mua. Çdo shpirt do ta shijojë vdekjen, dhe pastaj të gjithë do të ktheheni tek ne. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ne do t'i vendosim në pallatet e xhenetit, ku rrjedhin lumej. Aty do të qëndrojnë përgjithmonë. Sa i bukur është shpërblimi i atyre që punojnë mirë, e të cilët kanë duruar dhe janë mbështetur te Zoti i tyre.
sa krijesa ka që nuk e mbajnë dot veten me ushqim. Allahu u jep atyre dhe juve. Ai dëgjon dhe di gjithçka. Nëse ti Muhammed i pyet ata se kush i ka krijuar qiejt dhe tokën, dhe kush i ka nënshtruar të rrotullohen diellin e hënën, me siguri që ata do të thonë Allahu. Atëherë, si po largohen nga rruga e drejt? Allahu i azgjeron furnizimin kujt doj nga robërit e tij, e dikujt i azvoglon. Allahu është vërtet i dijshëm për çdo gjë. Nëse ti i pyet ata se kush e zbret ujin nga qielli dhe nëpërmjet tij e gjallëron tokën pas vdekjes së saj, me siguri që ata do të thonë Allahu. Thuaj, qoftë lëvduar Allahu. Por shumica e tyre nuk mendojnë. Jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër veç se argëtim dhe lojë, ndërsa jeta e botës tjetër, pikërisht ajo është jeta e vërtet, veç si kur ta dinin. Kur hipin në anije, ata i luten Allahut me devotshmëri të sinqert, por kur ai i sjell në tokë shëndoshe mirë, me njëherë ata i veshin ati ortak në adhurim, për të mohuar atë që u kemi dhënë ne, dhe për të kënaqur, por shpejt do ta marrin vesh. Vallë, a nuk e shohin ata se si ne u kemi dhënë atyre një vend të shenjtë e të sigurt, Mekën, ndërkohë që njerëzit rreth tij po grabiten? A mos vallë ata besojnë në gjëra të kota, ndërsa dhuntit e Allahut i mohojnë? Kush është keqbërës më i madh se ai që trillon gënjeshtra kundër Allahut, ose mohon të vërtetën që i ka ardhur? Vall, a nuk është xhehenemi vend për jo besimtarët? Ata që luftojnë për çështjen tonë, sigurisht ne do t'i udhëzojmë drejt udhëve tona. Vërtet, Allahu është me punë mirët.